Pas miratimit të raportit për vlerësimin e dëmeve dhe vendimit të qeverisë për kompenzimin e tërësishëm të dëmeve të shkaktuara gjatë përleshjeve në lagjen e Trimave, sot edhe zyrtarisht ka filluar rënimi dhe pastrimi i garmalave të shtëpive të dëmtuara. Ndryshe gjatë aktiviteteve të sotme, ishin të përfshira 16 shtëpi të lagjes së Trimave. Ashtu si që kishim premtuar qysh në ditët e porë, që dëmet materiale të shkaktuara nga konflikti do të kompenzohen në mënyrë të 100%, me kalimin e kohës të gjitha procedurat qeveritare ishin në procedurë, dhe të ditë gjatë ditës e djeshme ato procedura përfunduan, dhe ashtu si që kishim lidhur një pakt me krye familjar të shtëpive të dëmtuara, që së pari të fillojmë me shkatrimin, do më thonë me rënimin e shtëpive të dëmtuara, që më pastaj edhe të fillojmë me ndërtimin e shtëpive. Ndërko që edhe banorët e lagjes ishin prezent dhe me emocione përcollon këtë aktivitet. Sa i përket ndjenjave tona i kanë shku në ekstrem. Emocionet të gjithë banorët e lagjes janë me emocione. Tash i shofim se ende 25 vite që i kemi investu në ato shtëpi për 5 minuta rënë të gjitha në tokë. To janë momente tepër të vështira. Tash më varet prej qeverisë dhe komisionit qeveritarë që ka para po për pagesën e vlerësimin e domeve të shtëpive, rrasë ata bojnë ratën e porë, atëherë edhe ne me automatizm do fillojmë regullimin e oborëve dhe shtëpive tonë. Gjithashtu bëhet e ditur se me njerë pas pastrimit të garmalave, do të fillojnë edhe procesi ndarjes e mjeteve që të munden qytetarët të fillojnë me ndërtimin dhe meremetimin e shtëpive të tyre.